Në mediset e Pallatit të Kongreseve në Tiranë, nga data 15 deri 19 nëntor, do të mbahet panairi 26 i Librit, një ngjarje mbarkombëtare e kulturës që pritet të ketë shumë interes. Dhe për të folur për këtë panair Libri dhe le të themi këshillat për letërsinë, kam kënaqësinë të kem pedagogën Elsa Skënderi nga Fakulteti i Historisë, Filologjisë, Departamenti i Letërsisë. Zonja Skënderi, kënaqësi të kem në studio. Faleminderit për librat e shumë që keni sjell, pa duke se kemi një mini panair këtu në studion e Euronews. Kam ardhur plot me libra shumë të vyer, shumë cilësor. Se sigurisht që panairi për të gjithë ata që e duan librin është një ngjarje gëzueshme, por e mira është që të dimë të orientohemi edhe të marrim libra të përkthyer mirë, produkte origjinale dhe që na vlejnë. Edhe libra që në një farë mënyre ta justifikojnë kohën që ne harxojmë me to, përveçse edhe ndoshta edhe atë shpenzim. Zonja Skënderi, përpara se kalojë te panairi, duhet të pyes si pedagoge. Brezëri. E di gjithmonë pedagogët kur i pyesim për brezëri janë shumë, nuk janë aq optimistë. Të mrekullueshëm kur vjen puna për teknologjitë, edhe për përqafimin e teknologjisë, se mendoni të kishim të rinj që zota bënin as këtë, por me një farë mangësie kur vjen çështja te leximi, në përgjithësi kjo në rang global. Nuk duan apo Po ka një farë kështu dembelizmi, duket sikur merr shumë kohë, duket sikur duan edhe priren të konsumojnë gjëra më të shpejta, informacion më të shpejt edhe kështu me radhë, por që sigurisht edhe të lexuarit është një investim që lidhet me edukimin, edhe pavarësisht gjithë informacioneve të shpejta që ne mund të marrim, të lexuarit ai produkt edhe ajo diçka që më marr nga të lexuarit mbetet aty për gjithmonë. Ai e keni pyetur studentët për kush era fundit që kanë prekur një libër? Libër, libër, mirë, okay, po edhe brezëri. Patyshim për të libër. Kur kanë prekur një libër fizikisht në dorë? Statistikat për fat keq, ato të kohëve të fundit nuk i kemi shumë optimiste. Kujtoj një statistikë të viteve të fundit të censusit, që thoshte që në fakt ne duhet të presim me censusin, me që jemi që në fakt 1 milion shqiptar nuk ishte lexuar vitin e fundit një libër, por shpresoj që kjo do të jetë diçka duke ndryshuar. Domethënë, fluksi i vizitorëve të panairit në përgjithësi na bën të kuptojmë që ka një interes për librin edhe patyshim që janë të mirëpritur të gjitha grupet mosha dhe edhe fëmijët kur i sjellin, se dikush ka ngritur shqetësime që pse vin fëmijët kështu turma në panair, por në fakt është gjë shumë e mirë, është një rituali, sepse është një ngjarje kulturore që meriton të marrë vëmendje dhe unë megjithatë e besoj që në fund të ditës të lexuarit dhe ata që lexojnë gëzojnë një farë prestigji në shoqëri. Pavarësisht të gjitha atyre modeleve, shembujve plastik të edukimit që ndonjëherë na servirën gjithë ditën atyre rasteve të suksesit të menjëhershëm, në thelb është ai që është i dishëm edhe i lexuar e gëzon respektin e shoqërisë dhe ata që lexojnë e kanë një farë prestigji kështu për pasojë. Do të thonë ndalim tani se kemi një mini panair të vogël këtu. Tani këshillat për lexim dhe për blerje nga një pedagoge letërsisë, nga një person që lexon shumë dhe që edhe vetë shkruan. Tani, çfarë këshillash kemi për këtë vit për gjithë shikuesit? Edhe mundi ngrenë libra që kemi. Po, patjetër. Këshillat unë kam të strukturuar këtë radhë, kam ide shumë të çarta. Mund të marrë të mia nëse do duhet. Do kaloj edhe ato. Në fakt dua të flas për botimet e shtëpisë botuese Dukagjini, e cila është një ndër shtëpi botuese që vin në panajër nga Kosova, edhe ka një traditë. Pjesa jonë në një. Edhe ka një traditë në fakt kryesisht në botime shkollore, abetare mbarkombëtare, e ka duke gjeni bashkë me një shtëpi tjetër botuese në Shqipëri, kështu që njihet për këtë. Megjithatë, viteve të fundit edhe ka investuar në një sër prej kolanave që përpiqen në një farë mënyre se pari një herë të pasurojnë ato vepra të letërsisë të cilat për arsye të ndryshme kanë munguar. Së pari apo ato krye vepra, se pari mund të kenë munguar ndër ne për shkak të viteve të diktaturës, vite, po. Ideologikisht nuk ishte në rregull që të përktheheshin, mandej në farë mënyrë janë konsideruar si një farë luksi që të sillen vepra që megjithëse mund të jenë shumë të mira për arsye nga më të ndryshmet ende si kanë parë dritën e botimit, edhe kështu ndër kolanat që si më thënë përpiqen që të mbushin këto lloj hapësirash boshe në atë pasqyrën e përgjithshme të letërsisë edhe të kulturës, po ashtu është kolana fryma, ndër kolanat e para të shtëpisë botuese, e cila riaktivizohet edhe na vjen me dy tituj. Ky është njëri prej tyre i Habermasit dhe është edhe një titull tjetër një sociologu Randall Collins, Karizma, e cila na flet për karizmën si element që
përdoret nga politikanët, nga liderët për të ushtruar pushtetin e tyre. Edhe merr një sër shembësh të liderëve karizmatik. Ju e thatë që për fatin tim të mirë unë bëj atë që dua, merrem me libra. Por megjithatë kur ti merresh shumë rrallë qëllon që të dësh titull që të surprizojnë. Edhe karizma për shembull është karizma e tillë, është një libër që më ka surprizuar për shkak të informacionit, se pari nuk është letrar, është e shkruar nga një sociolog, por ka një informacion të jashtëzakonshëm historik, kulturor, edhe është nga ato librat që të duhet për një kulturë të përgjithshme dhe që ta jep informacione shumë të këndshëm dhe merr figura që nga Jezusi për të shkuar pastaj më tej tek Kleopatra, për të luajtur me Adolf Hitlerin deri dhe te Merlin Monroe për të parë karizmën tek ta personazhe. Një kolan tjetër mjaft interesante është ajo e Magnum Opusit, që sjell një sër prej titujve që në fakt edhe mund të kenë qarkulluar dhe vinë në një format hard copy që është prapë shumë i këndshëm edhe për ta pasur në biblioteka, se edhe ky është një aspekt që lexuesit sot me gjasë kërkojnë. Edhe sjellin titull që si ferma e kafshëve, Princi i Vogël, Princi i Machiavellit, po ashtu Meditimet e Marka Aurelit, edhe një kolaj që pasurohet ende nuk më kanë ardhur, por ideja është që ofrojnë ato krye vepra që mbas edhe mund të jenë variante për këtimi, por me idenë për të sjellë një model edhe për ta, si më thënë, për ta ngulitur atë cilësorën të madhe. Prandaj edhe vepra kolana e ka titullin kështu, Magnum Opus. Edhe teksta janë, te titujt që janë që përbëjnë vlerë, është kolana klasikët, kolana klasik që ka synon që të sjell ato vepra që janë shumë të rëndësishme për filozofinë e artit nga njëra anë, por edhe për teorinë letrare. Kjo këtu tani në punat që janë më të specializuar mbase në këto dy fusha, edhe këtu përmendim artin poetik të Bualos apo të madhërishme në pseudolonginë, të cilat vinë me një kujdes të jashtëzakonshëm. Ajo gjëja për cilën të gjithë në dukagjini, po dhe lexuesit besojnë, ndihen të përmbushur, është fakti që ka një kujdes të shtuar kur vjen puna te çështje të përkthimit, të drejtshkrimit. Okay. Përkthimi është një nga problemet. Edhe është Librit që janë bërë bashk edhe kanë sjell punën e tyre përkthyesit MNZ. Të tillë për shembull i kemi në botime që kemi këtu që edhe mund të tregojmë, mund të nxjerrim. Të tillë për shembull i kemi në kolanën tjetër që është Anima. Është një kolan që deri më tani ka shkuar në 10 botime dhe po të shihni këta edhe që ndrojnë kështu në këtë mënyrë. Po jam pas tjetrës edhe janë të këndshëm vizualisht. Profesorësh mund edhe kështu. Kanë në fokus kryeveprat e letërsisë botërore, të cilat synohet që... Pra, aty kë kemi të në studio? Këtu kemi është duke e mistershme e markezës Deloria, e Jose Donosos, që është autor kilian. Ka një orientim kështu, po kështu edhe Unamuno me Mjegullën, ka një orientim ndaj letërsis spanjole, edhe besoj unë për shkak të ndjeshmërive dhe për shkak të një farë kështu botë kuptim të ngjashëm edhe në pikpamje të përjetimit të gjërave. Disa elemente të realizmit magjik, disa elemente të klasikës, lexuesit tonë i vin përshtat edhe ndaj, për shembull, Unamuno është ndër autorët që po përkthehet përgjithsisht edhe në mënyrë më intensive këto vitet e fundit, themi kështu. Ky libër është përkthyer nga Oriela Stafasani, që është edhe redaktore e një sër prej kolanave, po kështu përkthyesi i është duke së markezës. Ky është një libër që jashtëzakonisht e rekomandoj. Është shumë i pëlqyeshëm për mua, e kam lexuar me një frym, përveç se ka një farë intrige që do duke një qasë intrig pasioni, ndërthuret me ato elementet e atyre historive klasike, me kontesha, me kont dhe me markez, por që ka një gjuhë të jashtëzakonshme rrëfimi, edhe është ndër ato librat që do ta marrësh, do ta përfundosh lexuari dhe do të kesh mbetur i përmbushur kështu nga ato përçmëri që ti ke pasur për kur ndan kohë për lexuar një libër. Okej, tjera që mund të rekomendojmë të këshillojmë
me librin dorë, pra të këshillojmë cilat libra mund të blie. Konkretisht. Po kështu Nikos Kazantzakis me Varfanjakun e Zotit, i përkthyer në mënyrë mjeshtrore, duhet thënë, nga Romeo Çollaku, ka fituar edhe çmimin vjet në Panair si përkthimi më i mirë. Kazantzakis është një emër i padiskutueshëm autoritet në letërsinë, jo vetëm letërsinë greke, por letërsinë ballkanike. Po edhe në Shqipëri është shumë lexuar. Dhe po kështu një prurje tjetër e re e Kazantzakisit është edhe ndër librat e tij të parë Zambaku dhe Gjarpri, përkthyer nga Sokol Çunga, që vjen një Kazantzakis me një përmaskër tjetër lirike me një histori shumë të bukur që ngjan një si histori dashurie dhe nga ato që ti e lexon dhe thua dashurojmë vërtet njerëzit kështu, ku ta gjejë dashuri të tillë, por që është kaq e fortë si ndjesi, edhe sa që përfundon dhe shkon në veçkatrim se çfarë ndodh rreth zyrës. Okej, mos e zbulojmë të tjerat. Këshillat e tjera që kemi këtu edhe për fëmijët, për të vegjël, shoqë që kemi këshilla për vegjël, po. Por para se të kaloj tek ajo, mbas edhe për ta përmbyllur këtë pjesën me një kolan tjetër që është pastaj shumë e rëndësishme, është kolana e Fugium, që është në fakt financuar nga Bashkimi Evropian, nga Creative Europe, nga projekti, kështu që nuk para ka shumë të tilla, edhe kjo është një ndër ato aspektet që, si më thënë, na gëzojnë, sepse arrim që të marrim fonde edhe për botime, për të sjellë literaturë të mirë të lexuesit. Libri, dy titujt që po dalin, po ndërkohë parashikoj që të vinë edhe të tjerë, mes të cilët edhe pjesa e parë e vepës së Prustit, Ana e Suanit. Për të vijuar, pastaj me librat për fëmijë. Për më të vegjëlit. Për më të vegjël dhe shumë të rëndësishme. Pa, më ndoshta më të rëndësishme. Po. Sidomos ne që kemi fëmijë, kemi gjithmonë një, si më thën, problem në thonjza për atë se çfarë libra është të servirin fëmijëve tanë. Dhe çfarë duhet të lexojnë ata? Këto dy tekste që unë kam në dorë, në fakt janë pjesë e serisë lekturat, dhe lekturat janë konceptuar si leximi jashtë klase. Okay. Janë libra të cilët janë të shoqëruara edhe me aparat, sigurisht me ilustrime, të cilat janë të gjitha të personalizuara, por janë të shoqëruar edhe me një aparat pedagogjik në fund, në mënyrë të tillë ka pyetje, ja ky është libri me cilën një mbir ka punuar. Okej, okay, super. Por ka pyetje për pjesët, ka pyetje për pjesët me idenë që fëmija të lexoj në mënyrë aktive, jo thjesht të lexoj, por dhe të ketë ushtrime, jo mekanikisht, pra të lexoj dhe të ketë. Dhe këto kolana janë konceptuar që nga klasa e parë deri në klasën e 5. Kjo është kolana e klasës së 3, edhe titujt sigurisht që vinë dhe shtojnë nga njëri panajër te tjetri. Dhe më tej, disa tituj shumë të rëndësishëm dhe do me thënës janë tituj që i përkasin kolanës Hese, të Herman Heses, duke gjeni ka fituar të drejtën për ta sjellë në Shqip të gjithë veprën e Heses, 16 libra të tij, nga cilët janë realizuar 6, edhe sigurisht kur flasim për Hesen, ata që mund ta njohin mbase prej Ujkut të Stepës apo nëse i kanë lexuar ndonjë vepër tjetër, e dinë që Herman Hese është obelist edhe një ndër autorët shumë të rëndësishëm të letërsisë gjermane. Për shembull, ky libër që un kam në duar është libri i tij i parë, dhe është në momentin që është botuar, është shitur i gjithi brenda 14 ditësh, i gjithë publiku gjerman ka rendur që ta lexojë dhe tirazhi ka mbaruar. Domethënë, të gjitha këto po kështu mjaft interesante, edhe një histori shumë e bukur, që ngjan si histori e një drame familjare, është edhe Roshalde. Libër cilën sa e kam përfunduar së lexuari, edhe jam darë për ti me mbresa të jashtëzakonshme. Ajo gjëja që vlen të kemi parasysh, është sigurisht që ka një sër ofertë tash ku vjen puna edhe te leximi. Megjithatë, në vend të një libri që ngjan si histori telenovelash, unë do të parapërqeja një libër ku e ku më klasik, si që janë për shumë bultitu i të Heses, që vim po ashtu me një përkësim shumë mjeshtror, dhe kërë kam lexuar këtë libër të fundit, këtë me të vërtet që më zhdukur si kur Hesja fliste Shqipë, kërë kështë shkruar në Shqipë. Kështë shkruar në Shqipë. Kjo është me mja që ta lexosh edhe librin e përkësyrë dhe të mos ndihesh që është një gjë e huaj me një gjuhë të ngurtë që mbase nuk rrjedh. Zonja Skënderi, si ka ndryshuar panajeri i librit dhe prurjet nga vitin në vit? Pra, ka pasur vite që kemi pasur prurje shumë të mira, ka pasur vite me prurje jo aq të mira, jo për shkak të shpive botuese shqiptare, por ka qenë vit, vit e tillë. Ky vit si është?
nga ajo që ti ke parë. Nga ajo që unë shoh, më duket që ka një farë gjallërimi dhe ka një konkurrencë të shëndetshme për të cilë tituj, ka një rikthim të vëmendjes te autorët e mirë, por mbi të gjitha gjëja që mua më kraq është ai kujdesi që bëhet që libri jo thjesht të jetë një libër me ilustrime të bukura, apo një libër me formate kopertinë të bukur, por të jetë edhe në përmbajtje të ketë një vëmendje sa i takon gjuhës shqipe, mënyrës se si është përkthyer edhe kështu me radhë. Dhe ky është një aspekt që është shumë i mirë për mua, që shoh që në përgjithësi ka një rritje të vëmendjes për aspektin përmbajtësor të veprave. Por ushim, nëse bëjmë krahasim me letërsinë bestseller Daniel Steele, me gjithë respektin për leksuesin Daniel Steele. Ndaj, atë po mendoj. Prandaj po thash. Letëri është më mirë. Prandaj po them pra. Okej, ka shumë njerëz që shkojnë te Daniel Steele. Okej, janë tregime dhe libra limonat që i lexon. Ashtu, por letërsia e mirë, pra shqiptarët janë më shumë tek letërsia limonata apo e mira? Janë, besoj unë, si të gjithë. Do me thënë, është më e thjeshtë që ti ta konsumosh basen një letërsi të tillë, edhe konsumohet më shpejt, por edhe nuk është që fiton në ishtë madhe. Në studio kemi vetëm letërsi të mirë. Unë me vetë nuk mund të thire letërsi më pak të mirë. Pikërisht. Zonja Skënderi, duke ndalu tek shkrimtarë shqiptarë. Si janë? Ka emra të rinj që mund të rreqin vëmendje dhe ngjallin interes për të ardhmen, ndoshta që mund të jenë korifejt letrave, shumë fjalë madhe, po. Sigurisht që edhe sepse kemi mbetur të ato emrat. Te ato emrat e mëdhenj, me gjithë respektin, por emrat e rinj nuk vështirë. Përgjithsisht emrat e rinj kanë një vështirësi gjithkund, kudo, e kanë një vështirësi për të hyrë në ato që janë qaqet letrare më të etabluara, që janë më tradicional. Ka emrat të rinj, ka talente që spikasin, por gjithmonë të riut i duhet një parë kështu sprove më e madhe krahasuar me emrat. Nëse do të veçojë emrat, patyshim parë, nuk është thjesht reklamë, është gërsim. Jo, për shembull Suad Arilla është një ndër emrat që mua më pëlqen edhe çmoj për mënyrën se si shkruan, është vlerësuar edhe me çmime, është një ri nga Shkodra dhe ka libra shumë interesant. Ka të tjerë që shkruajnë në poezi, pastaj, por që, si që thash, të rinjve përgjithsisht, si kudo në të gjitha fushat, duhet pak më shumë kohë për ta treguar vetë dhe për të sprovuar. Po kështu, nëse do përmendja, për shembull, nga Kosova është Azem Deliu, që është një djalë i ri që është shumë i talentuar, është në Panair. Azemi po kështu është shumë i talentuar, ka 3 libra, më duket se po bën gati dhe një libër të ri të fundit, Shënimet e Krimit Smolinski, për shembull, është një prej librave të tij shumë të mirë. Edhe mjaft interesant, kështu që do me thënë, emra dhe prurje ka, pa tjetër që koha, në të gjitha rastet, dhe për çfarë lloj edhe në fushën e librit, qofshin këto përkthime, përkthyes të rinj që debutojnë, qofshin këto vepra të reja që hyjnë apo autorë të rinj që përpiqemi që t'ia servirim lexuesit, koha është ajo që na sprovon të gjithëve, edhe që në një farë mënyre i shpërfaq ato vlera të mirëfillta kur ekzistojnë, kur janë aty. Panairi është ndoshta një nga ato gjëra që ne si ndeshje kombëtare se shumë gjëra na bën gjithëve bashkë. Dhe shtëpia e Dukagjin është një shtëpi botuese që është në Kosovë, por që në Shqipëri është shumë aktive. Pra i Panairi na bën bashkë gjithëve dhe librin na bën bashkë apo jo? Panairi na bën bashkë gjithmonë dhe sa mirë sepse kemi mundësi që un kujtoj kohën kur isha studente veçanërisht dhe përpjekja, domethënë mundësia për të lëvizur ishte më ulët dhe gjithmonë veçanërisht tekstet e botuara në Kosovë kishim një vështirësi për t'i gjetur dhe mezi ç'prisnim Panairin për ta gjetur këtë gjë sot, sigurisht me shitjet online gjërat kanë ndryshuar për fat të mirë, por kemi mundësi që të marrim edhe të japim dhe është një shprehje latinisht që unë e dua shumë, thotë amor librorum nos unit. Dashuria për librin na bashkon. Kjo është e vërtetë. Zonja Skënderi, shumë faleminderit. Faleminderit. Ju shumë suksese dhe do shihemi në Panair patjetër. Dhe të gjithë ju në Panair 15 me 19 nëntor. Publicitet rikthehemi sërish.